Deputeti i BDI-s Artan Grubi ka pranuar sot në konferencë për media që qëllimi i BDI-s është që nevoja e sjelljes së ligjit për gjuhët të kaloj ashtu siç është propozuar nga qeveria, pa u pranuar asnjë amendament, edhe pse për 3 ditë me radh ai është pyetur që a është e qëllimshme zvarritja e debatit për amendamentet dhe a është kjo arsyeja pse nuk u jepet fjala deputetëve të lëvizjes Besa. Deputeti Artan Grubi pikërisht sot për kolegët Maqedonas deklaroi se për BDI-n ligji është i pranueshëm vetëm ashtu siç është propozuar. Ajo që ne sot gjedhe ditën e partë të debatit në Komisionin për Çështje Evropiane e bëjmë është qëllimi Bashkimit Demokratik për Integrim që ai ligj të kaloj sa më shpejt në kuvend pa u ndryshuar. Pasi kryesuesi i Komisionit Artan Grubi dje nuk u dha fjalën deputetëve të Besës, ata sot nuk morën pjesë në debatin për shqyrtimin e amendamenteve për nevojën e sjelljes së ligjit për gjuhët, duke deklaruar se nuk mund të lejojnë të bëhen pjesë e teatrove të Artan Grubit dhe BDI-s. Ne si grup parlamentar vlerësojmë se nuk do të marrim pjesë në debatet që janë teatr të kryetarit të Komisionit për Çështje Evropiane, to në teatrat të tilla nuk e kemi ndërmend të marrim pjesë. Por vetëm si grup parlamentari Lëvizjes Besa kërkojmë nga komisioni që të votohet për amendamentet të cilët ne i parashtruam dje. Ne si grup parlamentar nuk do të marrim pjesë në teatrin të cilën ato e krijuan, domethënë kryetari i Komisionit për Çështje Evropiane e krijoi dje edhe dëshiron ta vazhdon domethënë edhe ditën e sotme. Deputeti Zendeli kërkoi që komisioni të votojë për amendamentet e Besës, gjë e cila sipas deputetit të BDI-s Artan Grubi është e pamundur. Amendamenti i parë që ne e parashtruam kishte të bënte me emërtimin e ligjit për gjuhët, që të emërtohet si ligj për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, ku ministri i drejtësisë nga BDI-a e refuzoi. Dhe kërkojmë, domthonë nga komisioni, që të deklarohet rreth këtij amendamenti që ne e parashtruam. Dhe amendamenti i dytë ka të bëjë me statusin, qartësimin e asaj se çka është gjuhë zyrtare sipas këtij ligji, ku ne kërkojmë, domthonjë që gjuha shqipe të jetë e barabartë me gjuhën shqipe në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike konform asaj që është edhe me deklaratën e partive politike shqiptare. Jo, që kom dekade do polno, keja se isër. Pres që deri në mes të natës do të përfundoj debati për amendamentin e parë dhe nuk e dia do të votojmë për atë amendament për shkak se afati përfundon sot dhe unë jam i obliguar me regulore që të mbyll debatin sonte për këtë propozim ligj dhe të dërgoj ligjin e lexim të mëtejshëm. Seanca e sotme e komisionit ku debatohet mbi ligjin për gjuhët u zhvillua vetëm me replika mes deputetëve të BDI-s ndaj fjalimit të deputetit Vesel Mehmeti.